Në një qoshe në afërsi të bashkisë Kamës, ndodhet kjo nën me 4 fëmijët e saj të vegjël. 36 vjeçarja Shqiponja Lushi, e ndarë nga bashkëshorti, tashmë përballet e vetme me realitetin e pamëshirshëm të varfërisë ekstreme. Vetëm jashtu, njerë mirë, njerë keq, ç'a të bëj? Ku të shkoj? Të mbytem? Shqiponja jeton vetëm me 70.000 lekë të vjetra në muaj, para këto që mezi mjaftojnë për bukën e gojës, ndërsa shpresa për një jetë më të mirë duket gjithnjë e më larg. Dalem në bidona se ushqej kalamaj, ima një komshia ime fëmijë se dale punoj. Thotë se me 4 fëmijët është detyruar që të flerë në qell të hapur për gati 4 muaj, por ndërsa ka gjetur një stre, tregon se ajo nuk ka as ujë dhe as drita. Kam 4 muaj se kam flet këtu për jashta, pas treje, pas i gjë. Me 4 jetimër, më kam fut me i banes pa ujë, pa drita, jetoj. Të ardha nuk kam në asnjë, as në njerëz të mi, as në kush. Fëmijët e saj të moshave 7, 6, 3 dhe vetëm 2 vjeç janë pa këpucë dhe duar akull nga i ftohti e në sytë e tyre shihet qartë kërkesa për një fije shprese. Ku jo të pokoj, ja jam binte pokoj. Bravo! Bravo, bravo! Kur të rritesh ç'a do bësh? Ç'a do bësh? Ha. Ç'a? Këngëtare? Mil. Ndërsa u përpoqëm të dhurojmë një çast ngrohtësie, sytë e tyre kërkojnë më shumë, e jo vuajtje për bukën e gojës. Nëna e tyre ka vetëm një mesazh që ta ndihmojnë, jo për të, por për 4 të vegjlit, që dhe ato të realizojnë ëndrat e tyre si çdo fëmijë tjetër. Unë du një ndihmë se të kem një stres, se të mlidhe me fëmijët e mi, ta kem një dritë, se unë vujnë me 2 fëmijët me smundje toke, ta kem një dritë se më mytet fëmija.